shqetësimeve që kanë ngritur qytetarët në emisionin. Kryebashkia ku i Tiranës Erjon Velia ishte i ftuar sot në emisionin Koha për të zgjuar në News 24 me gazetarin Bashkim Hoxha, ku foli për projektet në punën e tij, por edhe për kundërshtarët politik. Velia ju kundërpërgjigj akuzave të Berishës dhe Metës, duke thënë se ata kanë problemet e tyre personale dhe flasin me gjuhën e 1990-s. Habitë që në vitin 2020 Sali Berisha dhe Ilir Meta flasin ende me gjuhën e viteve 90. Mua s'më habit. Dikush tjetër që mund të jetë më naiv, ndoshta habitet si mund ndodhe kjo, po s'kam asnjë habit, se vetëm ato din të bëjnë. Pra nuk është se janë njerëz, le të themi, që i kanë dhënë dëm gjërave, kanë bërë për vendin. Njëri ka probleme që ka dalë spion, tjetër ka probleme që është sekretar partie. Mund të them që askush duhet të ketë kompleksin e kalura vet, më mirë ti e pranon dhe ecën përpara, sesa mundosh tërkohën të fshihesh mas kërcënimeve. Pra, kur ti del në mes të gushtit dhe flet me gjuru gaqërore, do të thotë që një hall të madhe ke. Ajo shpreha kërcen prifti nga Belaja, për këtë ka dalë. Dhe kur ti shikon që këta të qohen që në pikë në gjesit nga Lalzi, të kapin konferencat për shtypë në Tiranë, për të këthyre prapë në Lalzi, pra për të mbjellë shërri në Tiranë dhe për të këthyre në Lalzi, ti kupton që këta kanë sport. Ta kanë sport. Pra mirë ata që i marrin seriozisht, sport me faull, sport me stërkëmsha, dhe unë besoj që kanë dhe një shqetësim, jo vetëm që janë izoluar ndërkombëtarisht, kanë dhe një shqetësim që janë të merrë në sondazhe. Njerëzit mund të kenë shumë vërejtje për Bashkinë Tiranë. Unë vetë kam shumë vërejtje. Se gjithmonë them sikur të bëhen më shpejt, sikur të bëhen më mirë, sa kohë mbasim me këto banalitete. Por këto janë rregullat. Këtë shtet kemi pranuar. Kurse ata duhet jenë hall. S'kan një CV që thonë, ore, unë bëra këtë për Shqipërinë. Unë bëra kaq shkolla, kaq kopshe, kaq çerdhe. Unë i rrita këtë autoritet ndërkombëtar Shqipërisë. Të izoluar ndërkombëtarisht dhe pa një fabul, e vetmja strategji që kanë është pengo, shaj, çoj vendin në tilt, pra që të ketë një konflikt social, po unë besoj që koha ku njerëzit shkojnë dhe jepnin jetën për partinë, ka cof. I pyetur nëse do të jetë kandidat i Partisë Socialiste për Tiranën në zgjedhjet e ardhshme, Velia i tha se do të respektojë atë që ka bërë në çdo fushat. Ai tha se debati do të jetë kush ka bërë punë dhe kush ka bërë llafe. Kur Partia Socialiste më japi zyrtarisht besimin, atëherë do të filloj zyrtarisht fushatën, por ajo që unë besoj është fushata permanente. Dhe të shikosh që teksa Shqipëria hapet, këta dy personazhe izolohen dhe janë alternativë, është vërtet një humbje e madhe kohe. Ne të tregojmë me ide dhe me punë konkrete. Unë mund ta lë sot Bashkinë Tiranë, Sami Frashë do jetë gjithmonë aty, Liçeni do jetë gjithmonë aty, Sheshi, Pazari, Kalaja, Astiri. Kryetari i Bashkisë së Tiranës deklaroi se për vendin është i rëndësishëm stabiliteti në një kohë kur bota po përjeton kriza e luftëra.